Greqia është goditur nga stuhia bore, e cila shkaktoi përmbytje në ishullin Lemnos, ku të paktën 2 persona humbën jetën, si dhe në pjesë të tjera të vendit, por edhe rreshtje dëbore në zonat malore. Vetëm gjatë natës që lan pasur regjistruar më shumë se 290 telefonata ku kërkohej ndërhyrja e shërbimeve të emergjencës. Banorëve të fshatit Kontia në Lemnos ju kërkuar që të evakuoheshin drejt qytetit të Mirnas, për shkak se diga në fshatin e tyre rrezikonte të shembej nga rreshtjet e dendura të shiut. Në ishullin Rodos, ndërkohë përmbytjet e shkaktuara nga shirat e rrëmbyer shkatruan rrugë dhe ndërtesa. Policia mbylli rrugët për të parandaluar aksidente të mundshme, ndërsa banorëve të ishullit ju kërkuaj që të shmangnin udhëtimet. Ndërsa Verilindja dhe qendra e vendit, si dhe rrethinat e kryeqytetit Athin u goditën nga shirat e rrëmbyer dhe erat e forta, veriu dhe veri perëndimi u përfshin nga rreshtjet e dëborës, ku drejtuesve të automjeteve ju kërkua që të përdorni zinxhir bore.